Kujtim Buzi, 65 vjeçari nga Divjaka, është një prej fermerëve që ka zgjedhur të ruajë traditën e rritjes së gjelit të detit, mbreti të tavolinës në festat e fundvitit. Prej më shumë se 6 vitesh kujdeset me përkushtim për fermën e tij familjare. Ai tregon se shpenzimet këtë vit kanë arritur mbi 8 milion lekë të vjetra, dhe edhe shpreson që në prag të festave të fundvitit, çmimi për kilogram të gjelit të detit të shkojë të paktën 10.000 lekë të vjetra për të mbuluar koston dhe mundin e një viti të tërë punë. 6 vite. Interesi, hajtë me të ushqemi, se shpenzimi janë shumë larta. Të regu pasaj ka në hatje. Por kështeta një pull deti me 10.000 kile, në gjeli me 10, në shmele sapi. Mi po, vind disa e pyrës, në thonë, qa musike kompleks, ata e nga trojnë, se që rritet në fush, me të kompleks, a i kompleks të rrigjim salor, e zogje e futet me ushqimi përna dhe ujti brënda. Kurse këto shikohet si janë. Ka 5 pish, ka 6 pish, nuk kanë uniformë, ata janë uniformë, vëlla. Edhe vine nga trohan. Nuk din nga kompleksit me atë që rritet në fush. Unë shpenzimin kam vajtë tek 8 milion lekë. Unë me këta mund të nxjerr, po në atë që mund pretendoj të shes, fitoj 8 milion lekë. Këta janë zogj të blerë, të vegjël dhe të rritur installor. I kam rritur vetë, i kam zërë me okulator gjysmën, kësë gjysmën e kam blerë me 10.000 lekë. Me qarë ushqeni këta? Me misër e me barë, në asë loj tjetër. Ilaçi ashtu loj ilaçi, përveç vaksinave pseudopesën dhe vaksinën e lijës. Asë loj ilaçi i kam në trupin e tyre. Unë shka dëshimit i mari. A keni një mbështetje nga institucionet me rrinë me... Po jo, mërë së majmë zogja private, jo më të qeqen, zogja me forsta e mija. Kush? A keni aplikuar për... Jo, të të aplikoj. Në stalla me qera, nuk... Po më se mosha bajti 65 vjeç, tash në punë nuk të nëjdot, u shqeme këto, mos i vim qa shmonit. Rritja e shpendëve të detit kërkon durim, kujdes dhe një vit të tërë angazhim. Nuk është si në stallë, është punë me natyrën, me motin, me cilësinë e jetesës së shpendit, shton ai. Gjeli i detit, simboli festave tradicionale shqiptare, vijon të ketë rëndësi të veçantë në tryezat e fundvitit, por për fermerë si Kujtimi, sfida më e madhe mbetet mungesa e vëmendjes nga shteti ndaj prodhimit vendas dhe fermerit të thjeshtë.